Të mbrojtëse të tij. Që qysh po këston ai djali atë. Fjalën hyrëse të Qysh atë djali që po këston ai të po. Ju lutem, ju lutem veç pak, veç pak. Çka ka problem këtu? Çaj djali me mjekër atje. Djali me mjekër. Djali me mjekër. Çaj me Çaj mjekër. djali me mjekër atë e ka mësoncën edhe tash po po. Ju, po të shanë, Po që mund të jo, ta sipas ligjit. Ama. Ama mund të Qetëso. kamera. Qetëso. Ai s'ka dhe mua e Qetësi, qetësi. Faleminderit. Edhe një herë ju tërheqje të gjitha palëve, të gjithë publikut, që të mbajnë qetësinë, të mos prishin e rendin e gjykatës dhe mbarvajtjen e kësaj seance, për ndryshe do të marrë masa sipas ligjit, si trup gjykues do të marrë masa dhe sipas ligjit do të veproj. Ngritun kam. Enes Armi. A e pranoni fajsin për veprën penale si nën ne të akt akuzës, përkatësisht për veprën penale lëndimi i rënd trupor nga një Mümkün suçu kabul ediyor musunuz? Etmiyorum. Nuk e pranoj. Kendimi suçlu hissetmiyorum. Nuk e ndjej veten fajtor. Deklaron se nuk e ndjen veten fajtor për veprën penale ndjen. Fajsi nuk e pranoj tas më dhe po e njoh. E kemi marrë. Po, dy i kom ofru ndihmë. Veç pak, në fjalën hyrëse. Po. A mbështet fjalën e avokatit a E mbështet, po. A kemi shtu diçka tjetër? E mbështet fjalën hyrëse. Ndjerit. I kam dhënë ndihmë Po. Edhe këto një vjetë që dy vjetë e fundit shumë i kom ndihmë. Dhe këto një vit e gjysmë, viz 2 vitet e fundit, i kam ndihmuar shumë. Po shkak të gjendjes ekonomike të dobët, për shkak të gjendjes ekonomike të dobët. Do të më shumë kafe në shtëpi tem, se çka the shtëpi vetë, se në shtëpi vetë nuk e ka pas gjendjen e mirë. Los Unë me qenë presje, komision edhe me shku më në shumë presje, më shumë kafe në shtëpinë time. A ke diçka tjetër? Po, çka u bë? Vetëm të dielave tek pishina, Po. presje, e qela telefonin. U e pash e lironi, thash shka mu pash rrugë, thash po mbajnë ai gajnë ai sa. Ku e Ma pash shi çudi. e lironin, Tha tek ta kanë myt djalin, këto të fundit. Thirrja, po? Po. Përmes telefonit apo përmes Jo, kamerës? Instagram, Instagram, ah, telefoni s'po ma e lironin- din ai mu. Ku e pash e lironin përmes Instagramit, Havadan. Eliyorum. Instagramit, O bana şöyle, Ai ka treguar ku apo ai më ma. ka treguar şöyle bana söyledi. që Şöyle dedi. e kanë Po si djalin e kam thash, unë i thash qysh më thash, Auroni ka tek se Auroni e fola për natën. Tha po tek tha se ai u ai ka ardhur e kaloi kerit e një pishin këtu afër te na, mos ja pa gjakin kerit. Ayrılma, aracı, Presje, bizim havuzda. që e kanë shpërthyer djalin. Unë i thash, qysh e kanë shkase? Ekziston Dyshimi i bazuar dyshimi se i këtu bazuar të akuzuarit e kanë kryer veprën në bashkëkryerje, po mund të jetë i implikuar edhe ndonjë person tjetër, por mund të jetë që këtë prokuroria mund ta rikualifikoj aktakuzën ose ta ricilsoj, që por unë si përfaqësues i palës së dëmtuar kam parë shumë të meta nga kjo aktakuzë. Kam parë shumë E sidomos kur presje, e sidomos këtu i viktima është therë me brisk, me thik, apo me çfarë do mjeti tjetër, na mungon mjeti i kryerjes së veprës penale. Dhe nuk është cilësuar edhe për veprën penale mbajtja në pronësi dhe kontroll të paautorizuar të mjetit armës së ftohtë. Bisedën që pata, me bisedën që e pata me të mbrojturin tim, i njëjti me të mbrojtur deklaroi se pohimet e aktakuzës nuk qëndrojnë, nga se unë vërtet kam pas një përleshje me viktimën. Se këtu do t'i sqaroj edhe gjatë procedurës provave. Unë nuk e kam ditur presje se i njëjti ka pësuar lëndime të rënda. E as më tepër se i njëjti edhe pas një kohë jo të gjatë ka ndruar jetë. Pa ndonjë kusht Koşulsuz olarak şu an apo rrethan. yani herhangi bir Koşul olmaksızın aynı kişiyi tutukluluk tedbirinden Kërkojmë që i njëjti menjëherë të lirohet nga paraburgimi pa ndonjë kusht Apo rrethanë. Meqenëse kanë kaluar të gjitha rrethanat dhe arsyet Se kanë kaluar nga neni 184 për të cilat i është caktuar masa e paraburgimit. për të cilat Ekzistojnë edhe masa tjera e nderuara gjykatë.